Ojoj. Prefirat mjesën, mjesën ku prefirat, po, që dansot, dhe mjesën, hiqkur, jo? Ta është gjysa orës, unë lume thira, kur gjo 30 duja, 40, bori, mi ka hu. Qa është dhja, ju? Se ka hu, në haro, halo, si ku, për kare lakin, se edhe dërmusit me hu, ha, bara me gjuho. Asimën! Pire me të ujë, hej se flokë kam duhet! Falikon, të Instagrama, të ndite kështë në telefon! Kusin e shani jetë me hongën, e goti qaj telefon, jep kujtë në niqëkën! Pire të ujë, hej! E më konë, 4 metra i godë, 2 gjenë në shpëjmë i klimave. Mirë, o baba, vlove. Jo, pëmë, kanë. Pa t'li pa ujë, në? Shkam lipe? Ujë, se më ka tërë. Pa shra zotën e këmë gërësiti telefonin, prana. Am dhira? A me telefonin me ta lipe ujë në pja, me ta që një bardak ujë me fëtë që sive ma dhe me, ha? Jo bardak, po t'i tha të thira, unë nuk, telefonin nuk umgërësiti, po shazotë me telefon dorë të kesh, tash të kesh. Qa kje të bo? Po shka, a? Qa kje të bo me klipë? Të... Ha, të mërë, tartartë, shka tartartë mërë? Qysh bëgjërem s'po dje më orë në unë një kujshë, ha? E, po rësita, e, ish një mjeshtër që po punoj ke, po krasit ke gardhe, po kosit ke oborë, kësi sa nësht? Sa ti lypja, po lypë një shtrejt? Jo, për shqit gardhin tonë i thash o 70 metra, mi lypë ishë në 30 euro. Ja, s'po s'ka lypë shumë. Fa një dy ditë punë, tha i kam. S'po s'ka lypë shumë. Jo, pa, i thot i opi, po. A, po. Ne, si ja e pëti, jo në. O, po. Një ma, unë mi edhe unë, a? Ventimën për porën, shpi halo unë me të mojtë, të pithë, mi paftyrë. Shtara betë në për shpi, halo pa martu, 30 djetë gotë i bonë. Së tje morë. Qysh bërë 2 milionë thera të, heja, e bon men që 4-5 duj i këna hupë si vjetë, a? Shka halu, pa dimit. Masarina, tja, po do me mirë që atë ljubë. Shka hapi saj. A, po më gëndi shka? Ha, me së mërë me të mirë heqë. Heqit se ti e di kur të më qofë, më nuk më qofë për hajë që më ki bo. Ja, ja. Ha? Qelsat, a ki qelsat? Që së shpisa, pëse shpia më shira? Kus ku në? Ja, ja, shpisa, ja, qelsat, qelsat. Qelsat, qelsat, aaa! Po ti s'gjena birë asë me s'montu, asë me montu rëtë, për shuj. Kan? Qelsat, a për thu gjidurës kësim? Jo mërë qelsat e... Nale se peshkir në ikonë t'i gjojnë. A për din? Po. Qilë se pidin, e? Po, qilë se të kjere. Migro. Po. A për din migro t'ja? A? Për din, e? Po, asë të s'ke dit, jem sua dhe onë mësonas. Po, a ki ta, a ki... Talent. Talent. S'ka. Ski. A ki li? Ja, li e s'kam. Ju. Po e marë, atan, kofë kisë vetë e marë. A, po do njerë vishë mu vëshbot. Po. Qa me po? Mu mësu dhe mek. Mu vëshbot, po. Ama, e kam asë. Nuk i kam qilë. A? E kam takimin me ata. Me kam e kisë? Me ata. Me kam e? A? Me kush është e? Kush është e? Kam e me? Po. Ha. E kam një stu... Një të vishë nëjë gjarë për të një më thera, ha? 26 vjetë i kam bo. Tu të prit ty me mbartu, ajtë se po mbartën baba, ajtë se po mbartën baba, ajtë se po mbartën nona. Jo asë njënë, jo të dytë mbartu, më dhe baba dhe nona të mbartu, më të dytë. Mus... Po, në shuqe këne i gojnë. Po, mus të lëdhë, shë po. E kam njoftu një shikë një Instagram. E këne alonë mu të aku me ta, ishe mirë fërtë. Për me ha? Po. E që më zëve, këtë. E Jakovës ishë. Ani ndohë, sa të e në të maqorë, këtë rritë. Po, Gjakovore, erunë. Në po, për erunë këtë dinore, në da jo. Ka për një me eki, ja? Jo, da. A, po me e për qëllësat dalë më ta shpët e shpët? Ja, po, pës qëllësat që ku i kam, a më qëllësat sënë t'i opi. Se? Ju gjëlem, ju që ditën e porë me dorë me to më rëtlu, në e ku në ati... Ja, më rëtlu, ku me po me po shfar fem, no? A i ke kalëzu që ti me hes në kom në herë ti. Se? Ta një për qilë, sa mo... Po ku me hes në kom, qërë kejt në orat e nga bo kom... Mo... Na për livo dhe pa hec kur një jetë teme, i kam bo 26 jetë, halo e nukom ka shkel komën asfalt dreshje e hongër. Po qështë për delë, qële... Po fukara, shpi fukara ton jetën. Gëmë, qële, mështë për marak për atë pun gëmë, qële bo bësha të thëtë, mësejnë. Ha... Sa për ato që të shkel në e kërë, për vitë borë me dollë të typen të shkel shim. Ja, mës tani ju për për ato, gëmë. Ha... Qële të katun Instagram ku kaj, me ka për lidh kaj? Ha? Instagram. Gjakovës, Gjakovës. Sa
shtëpi ishaj. Kush? Katum në gjithë Instagram. Ja, ja, Instagrami është asi aplikacion, aty ka shika, ka gjemë, ka kësisanësh. E mirë, fort ish, Bob, fort, bardhoshe, a, Bob, Bilin që shtonë, qëfar twerkin po bajnë ki, aj, vuft, hatri, zu. A? Twerkin, po ta shajke twerkin. E kina lonë mu taku me ta? A pas kanë gjonë tu këshoma që po thume tërfurk, po ta thejke tërfurk. A? Ja, ja, nuk e thetë tërfurkin, kështo tërfurk, na! Ha, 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 tërfurkin, na! Ajo, twerkin, Bob. Apo dhe? Sans, po marvesh vish hajt, ma se t'ka pilqy ty e anjë. Ja, e mirë, fart është. Ti e i knoqë. Po, shumë i mirë. Ajo me ty? Po, halo si da njuftu, amo, kështo sot e kina lonë mu taku bashk. A, për herë por. Po. Tak mi qenje. Po, takimi por është. Anjë. E thash mi dhonë qelsat, se ma ka po kjerën aty në fotografi në Instagram. A njën i pëngam. E thash mos shkoj. A, e ki vetë, pikajt e kam për ordin aty. Qfar fisi janë, ka i ka dojt, ka ka Bob. Prej Facebooket trom në Instagram, Bob. Lepo se që gotat puna, mi qelë sa se shkova. Ja, nga. Shumë t'i opi qelë, sa to gjelem se, jo që zdu me t'i dhëm. Po po më dhim është po tutë në, qyre, ty me gjithë në isena për kur gjumë. Me gjithë në isena rubin fisin e huj, unë e përgjiz. Lema se e huja, është ajo më së lodhë, për atë puna e huja. Instagrami me bëmja po, ku Bob, so follower, sa so, lutk, apo din? Mja po, shka? Ha? Ka mja po? Followers, atë po tham. Shumë është mirë. Me po me po, ti me e fqelës atë firë. I thonë nara thaj atë kerë, ba në shosh. A, va. Kadal. Një pas fjollën. Zemra sweet, ha? Një pas fjollën që po thu ti mja po, a janë kuft ashtu gjaljem s'ko karo për një. Pse? Një femën që deli aty në televizor, ja kalëzën ketë dhe nuk banë botë. Nuk deli në televizor, apo? Ma, bro! Apo thu, mja po, keso, asi, se e kanë po. Mo, mos që s'bën, mo, ja, nuk ku ka për një vaj, nuk ku ka për ty, ju gjëllë. Ja, që s'na vynë. Që s'na vynë, mërë? Po, shka ko, hajë të mirë. Po, di më fërë profili, ko. Shka ko, hajë, kalëzën të mirë. Një ko followers, ati, kur gjo, mos posht, i ko 15,000 followersa. Një fotografi asoj, na? Me bëme publikuja, një fotografi që publikoj ke ajo kuzhon, ka 45,000 like, apo ti merke në foto. A, so njëri për njëke so asoj, a, va. Shumë. So njëri për njëke ti për të me zona? Ja, ata nuk e njëke rë kështu. Ha. Me ndi që të ndje. Po, e njëke rë kështu, ja bojnë follow, e kësë sadash. A, me qëtë. O, Gjoljama, i ben vitja ke lujt. Pse? Qyshbe? Kaka, kaka, shka më gjithë pëtisht në qëshbë gjëllem, një femën, një qikë, që e ka një 4-5.000 vete. 15.000. Ho, 15.000. Po, po. Ti po të me mora to, a? E, shka të me thonë, 5 vete me të një, 15.000 vete, pa e su ka mirë për kur gjë hiqbre, e ti me mora. Masane që po thu, ja bojnë laki like 400 vete, shka për të vyna, a? Shush, ma shka po të vynë, po e shka... A thore, ta një fotografi të shojnë, a hajme dhe taj... Një postisja, a kuzho, aja ti merë një 50 shpërndarmje ti merë. Po, ja, sigur të ki. U përshat, pun kam lak mu, po t'ka zëj. Ti e mërtun për vjetit i s'dinxonjë. A të thëm t'i shka. Nuk të vynë, nuk të vynë, edhe nuk kam më të vynë një femen që po t'ka zëj kush qëtë ma heret këshërë mu. Kush qëtë ma heret ja bon fellow. E të ni. Një, dë, nuk të vynë një femën ku kush qëhet ma heret syret që qëtë atyt, mja bon lake. Tre, shka të vynë një femën kur ta shpërndojnë 4-5.000 veta, ti po dënë me përdota një. Shka dënë bërbom, ti i martu para 100 vjetëve, i martu për veti, smerë vesh, po edhe në kotë ju ju konë që ashto bërbom. O, gjëlljem, po në me qatënu në tonë, halojina bashk, se me mësitin a martu, po të kalë dhej drejt, për që ata që në tonë, veç unë ja këmë bo fillu, unë ja këmë bo lake, unë e këmë shpërndo, unë e këmë lje dhe këmë përndo, për që ata i në bashk edhe dhëna me dikë bashk. E ju të rriti një që pishket, unë e mësit e këm posë bislimin e Tahirit, u konë pak hodum, po shka i thëshem ngeke. I këm thonë shkë, tu mishtemi tash që i kam e ti që i kidoj, shkë në këshëm. Tha pse thash ngëm shëpët thëmë. Hinë të dyrt me zbën zoni herë. Edhe bërë në dy gujt një 4-5 metra prek me durë, që të bje dura në bogëll. Hinë lirish lype atë rëpë për mu. Që të bje dura në bogëll, ikë. Unë t'jap shampun t'abli foksin mi lodurët edhe t'eshat edhe t'elon me qaq! Prejt ka dole herë se s'amot... Shush,
ku para se më shku me zonën tënde me ti përnusë me marr, i keni mosh grusat me bagla, shkaj të fol se s'po marr. E për shka është? Për shka on kjo besatni, bab, mi prek bagla. Jo, kjo besatni, besatumë, mi un besatumë në tonë kur un ka në shtëpi. Apo nin, se më dolmë besatunë. Ço s'po të them. Aja u konë si shaj me po ajo shpia ko bereqet a ko mal. Një shpi në atë vakt po thëmë, që nuk ka pos bulica, lup, gjon, dhen, dhi, kalablak. E me të prek dhura në bogël, s'ka o bereqet në shpi. Për staj, këmë thonë. Po aja erë më tha, sa i ka njërë të njërë, që lakush shakabon. Tha, ku morë erë të bogëdës, bulicës, klupës, dhenve, dhive, për staj, ku morë, po për në nëjote, kurs mu ka do, i këna mojt ka 23 cëpa lëgjon, këtë veti ka mjëllë. Shka me bon që ti do në haram? E, tashti? Po, ti jo, pali ka kego. Tashti, tu mlon mu halo me ljop, tu mlon me dhen, tu mlon me dhim, ki lon pa martu. Jam të lypë qëllë që të kjerë që një sahat, me shku me dal mu taku me atë zoje, me zona suite aty, me shku mu taku me ta, e nuk i ti mi dhonë qesa që ka të me mlon pa martu, unë pash në qaf. Zona suite zi, ka? Jo suite zi, zona suite. Shaj bja në suite? Dime sita? Jo be suite e ko juzerin e ko është ashto për bob dreshi jo. E juzerë, cito. Bob, mos u ba mot. Merëm vesh si njëre. Shëgoj, pis. Shë një sajtë për të dollë. O, juzerin mërë e ko nicknamin e ko... I zirë, ta përdoj e zirë, to. Jo, mërë e zirë, që ka t'i gjonë kujdo është. A, se t'i nashka ka bob. O, shka di mërë në Instagram e kam taku. Ngëm, me shku po. A, më pa mujë. Ndash, vi une. Qaj me kërë, tek të eja i veni ku ki me ndolli, ju priti aty, rrën me ta, ose ju, as me kërë jo. Pse? Ja, ti api 2 euro, ti api, 50 cent autobuzi, halo herë to, dhe të bjen herë të apet, në këshëm shpi, ka 70 cent kafet, apo boj një në ujtë, dhe 10 cent mi këthen ku të vishë shpi. Hajtë, hajtë. Me shku me dollë me femër me autobus me shku? Po, di pse? Pse? Për shka? Në 2022-ën, me dalë me femër për hërtëpor me autobus? Po, që shakot kje që mërë këtu? Musë me marë marë, se pujnë ka shu dorë në babën, ta kisha rasë shpullë si... Edhe kisha shqytë sytë... Edhe punë e banë? Ti kisha shqytë... Po, që si halal e ti? Nuk shkaj me autobus, kur, bo? Ani, hajtë. Ha? Hajtë shkujnë me kërë. Kujtë shku ti? Bashk, shkujnë atë datë, thash. Ti mi gra kjerë do me dalë me ta, ti mi gra kjerë? Po se zdi me, gjallem, ti me hisë në kom, nuk di, po di me kjerë. Që shpa zdi mi gra, shkaj do foli gra e trakturit, ta në gjesë për kulisën për pora, për mas me grabuja me shkadush? A e të ardhë me mu, e? Jo! Unë të priti që aty ti ta krysh mua betin ti me ta, e në fund të e veti, tani unë kur dvine e veti e koj ti e ketë edhe veti për ta, për bëbën e soj, a po bëna s'po bën. Jo, jo, mi e të pa dalë heqë. Qka është ti me ta? A në hecë se për të mësajt me gra kjerë. Ha? Hecë, a petë për më imësh. A petë më flokë, kam dela, mu isho Allah bonës babë, në herë e mandimë. Hecë, Tëtë vërë më të më shërdojë. Këtë, nëllë, peçko. Ha? Qële ha u? Ha? Qële ha u bënë? Kam një ashel? Ha u bënë. Në jë derë. Derë, thujnë, se thujnë ha u. Jë derën, jë. A në kanë? Ha u bënë. Ha, u ben? Po, qëllë, haqë shku qëllë. Pësë marë, qëllë. Që, e shjela? Shjela ko? Ha, se më shjela, më fata shjela? Aje, po to, u ti, ha? Po ti, më fata më shjela? Aje, jo, pa. Se? Që petë mëra është taj? Pa, dhe se Gjermanirë se më di si kam gra kurë, po! Që sa në e thënë, au, shko qëllë, hec, hec më shpejt, hec! Shko qëllë! Si është me sjenë? A, është... Haj, lumi unë, lumi për ti! Haj, ku punu! He, shka tash? Ku e kom një aqi? Ujnë e gjomë. Ujnë e gjomë? Vishë merë mosh një kondë, ujë, një buërë dhe jazhurë kështo. Po thua? Po, pse? Ha, pse? Ku i qitet antifrizi? Kush? Antifrizi! Mas më ngëri dimnit, ujë. Po ta shvera, zhynë, sgrinjet... Po, dimnit e për të thonë! Ha? Dimnit! Dimnit? Po! Dimnit i gratë ti?
Apo, ha? Po, da. Edhe nuk është, o, bab! Farë antifrize, si vynë ti në antifrize, kë uj kanë ta. Kujësit e të ullja. Kosh? Ullja, që e lynë më tërën. Ullja, kena ta, për më tërë shara, për thuj, kena dy konta ullja i kia aty në magazin, aty të depoja. Dhe më thonë? Më pëdrëm e ki ullja në krejt. Ullja bune. A për do me më lojnë mi gra ajo, a kujësit e të ullja, për na mas pojnë, nuk e kena me ullja, kjeri usht me naft. Po, a? Po, a, më së më shurdan, dash më Un benzinit marrë që është kuqit e dofte, pëse për me pa në të pyqe është ka bëgjit? Shena? Pse? Halal ma është këllje, bre. Dhe më thonë këto ujë pëdishe, pëdi, rruj, që, ik. Qëtu i qitet anë i frizi, qëtu i qitet ullja, qëtu i qitet ujë gjoma. Po ka dole herë? Hes, po ka dole. Unë nuk jam të shku në kurs për automekaniko, bob, mos falma e life, mos e bëbë dol. Ti nuk din me hec, kom, nuk din me hec, anitze. Nuk din me hec në kom, e po din me hec në kjarë, po hajt. Hajt në përse ullë të preshta, në qytet më s'ka bëmë me... Ja, në asfalt du me dojt, farë në ullë të preshta. A në qizë. Pse? Jo, në asfalt. Shtis ti me hec në kom në asfalt, e po hec në kjarë. Pse ma i këtë me mlonë pa martu për në kjarë të hamomit 2 mjerë o kjerë, do me mlonë pa martu 26 vjetë e kam bon derë, s'pa lenë kjerë mi gro, që u shkojnë shpi i gro, jo në kjerë i vetë, mësë më shërdo. Haj, kuku për më i sholla, mësë të më bose, be pa gjelenti, mësë më martu, hëp, hajde, hëp, hëp, kuku për mu, he, kuku për mu, hajde, hajde, hajde. Shkej të bo, heci këta! Pse? Heci pes! Pse marrë po me hek Suza? Ti pa Suza nuk shena për dritë, po shena për tërë, migro. Hajde, rato. Dhe që ka rikën? Që, si... Më s'kina qebe, më s'kila, a këshyra në këpeka, ko? Për shka qebe? Thash ta bit më lejë, bu. Pse? Me mlu? Po thash, a o të zonë gjunga, po ta bit me pëshu? Mi mikro më pra më tha dhe doli mikro më kjerit. Aaa, ja është rinjë ketë. Ha? Ja ke ketë, është rinjë kështë. Po nuk e shahë, tani. Ndë e ka rikën! Ndë e ka rikën shpet! Po ti vetë thomë në resë e ka rikën? Ata keqë ishtë të përstrinu, ku ti shohë ka shkullat, ku ti shohë në për qytet ketë, shohë me ka rikë shtrime. Pshin e ka rikën e më të tonë e që mirë, hajde. O Gjoll, pëse pequr për ma kup luksin, bëllë të vikota të ora, mu pike, ajde, hajde, ajde, po du mu mësu, tash se kom jetë më të vikot mu. Kallim të tonë edhe, hajde. Për një me me kolla? Po, valoj, për një me të tonë kallë dhe lirë është hecë, hajde, po njësë. Kallë, kallë, hecë mu, hecë që flokë në bunë. Ha? A ja të rëgjë njëra si kukësit. Leje, ja të rejë mjerë, jesë si pikës, jesë e sërë, të një matë buta i pi. E, anë. Që e të bu? A më tho me kollë? Tu të dhërifë, të ngurë, bre pishë, që të e pi duhonin ti. Po ti a më tho kallë? Që të e pi duhonin ti, më të dhërifë. Ha? Ti një zapë e pina? Vetë me më tho kallë, e unë e kollë. Që se e pi duhonin? Pa, dhë vetë anë e pishë i dy vjetë e pitines, po ti vetë më tho kallë, unë kishë e Vëtë me më tho, kalle! La, kalle kjerin jëmë të tonë! Kalle kjerin, leze kjerin! A që është dreqin me të tonë ty? Hajde! Që të nlerë, e që të nlerë? Ku me është ti? Nlerë! Dara është! La, nlerë që të kjerin, nlerë që të kjerin! Hajde, nesë të shë! Ha? Nesë, nesë! Fate! Nesë, nesë! O, gjallu! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Hej, lepo! Po, a më tho më nesë? Nisë me kërë më Mio, s'pon kështë lejka mu, hajtë, e se mjojnë kejtë së mnolin mu. O, jo të mo, s'o hap jam pëshu, a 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 jam pëshu, me pis. Te pora! Për herë por në kërë me hypë, te mas, dy u e shkujnë te pora, ti te mas. Hetë nësë. Në cëllë me ki? O, shkëm. Në të jetën është në, në të jetën është në, në të porën është në, në të porën është në, nëse, hajde. Hetë se ma ku për duksin. Hetë, kallë. Po ti mosë më bërtet. O, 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 më sjebë gazë, më sjebë gazë. Je ku për la mirë, je ku për la mirë, më sjebë gazë. Nëse ka dolin, gëmë. Tu e trusë gozin, të e zhukë facilën. Tu e trusë gozin, të e
shuk facilën edhe nisësh. Hajt. Po bab, tu nishin punë pas, atë në mëm pak, bile pak në mëm. Hajt, tu si facilën unë ta shtin të parë. Hes, nis. Kato, kato. Po shkyme, ku ka prish, dishka në ta. Po, tu ka prish koma ty, o duduk. Se kire o mirë, hajt. Shtinë, nis. Sukut, sukut katoli, katoli, katoli gjerë, katoli se policia në dinuj, me pretë në sukut, qashtë. O, e gjoll, që shbe për tretës në të fa, o, ma kojte në unë në mësa katove, o. Kuku be, o be, o, unë e lipi që të marë një grau kjerën, bre pës, bre i pështër. Nisë, nisë, katoli, nisë së më kupë, katoli, katoli. Që është me kështë njërës, këshore? Edhe unë, flokë në dojë, hëti, hëtë katoli, nisë, nisë. Kadal, qa? Gjo nuk jenë Ferguson, asë në 58 shmelëshu në lerë. E të mërvesh, shtinë në lerë, kalle, kalle, kalle. Kalle mërë, kalle mërë. O, jo t'i gore me... Qa, ta së është i preshtë, nuk s'po banë o botë? Mirë, e trusë Vasilë, trusë e Vasilë. E trusë, po tri i pasa këto, se më gjithë cilë me trusë me për pora. O, e pora është, o, nalu, e pora është gozi, me që të komën e gjallë. Mi disë o kushnica, a ne o këfaqilë, hajde. Nesë, këta të gjallë, bravo, më sugot, katole, katole. Shtime në dyqëm, në dyqëm. O, më penu, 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 nuk e, nuk e, nuk e, nuk e shko shite për hekën pazorë. O, gjoj. Aj, që të më në boko, re i sholë, shilë në kushim një se morë. Aj. O ti gjoj, a i budol, ti a i budol, apo bo pe lumë budol? Po nuk i kam gra kur kjerë, to bab 26 vjetë në kini lonë kur. Po ti apo do më mësu, apo do më mësu, nuk mësu është nërysh, mësu e për e kasë shumë se e gjike kejtë. Spo nisët. A, ma si e për kasë se kur e bojnë a këto më mindi që këna bo, a e din, a e din. Shtinit pare në nësë, se ose më kupe. Qërë që shtu përna vizlojnë holki, o, qërë që përna, katar, katar. O, në bëni alla lobatë, se kërë këmë hypë në kërë. Ho, ho, me dyqën, prekë më sukën. Hajtë, shtinë në tretën tash? Ha? Shtinë në tretën? Shtinë në tesës pëtukënë. Tërë se këfaqilën. Ha, qashtë. O, më si jep gazë, mërë kështu, se ku për la mirën. Ha, a, nu, a, më e bje, a, më e bje. Ah, ma bie, tipi hip kjerë, tipi, ti në komës dhe me hecë, në komës dhe me, qështë të, hajtë. Pse me shtrypë? Edhe hirën e një shumë për ta jopi. Nise kjerën ka dalë dole se, o, na me të në gjinja morë, kanë në qitë në televizor me kjerë djojë, me një, o, të matë, o, të matë, o, të matë, po, hecë ma shpejt me të pestën. A të pestën të masë e koha, shka o që kjerë gjermë, a o rë? Rë. A i kem su alfabetin. Reo Tomas, në rekëfertë, shtinin... Kështë kja repriz. A, repriz? A, reprizin ti, mëse këtë, mëse këtë, mëse këtë... Po, ti mos ma përshë, marë, mos ma përshë, se më tranove! Nise ka dole, je përshë që dhe nekë po kjo që është në nullë, hajtë. Shka me dhonë? Shmigvatë. O, je gjomin, mëse qëllë gjomin, mëse qëllë gjomin! Më mëre se po ta me urdurën e kur? Po, ti vetë për të kam po me traktore të e Vierhin. Shtinë porën se më kupi. Shtinë si infraktur. Hecë, nishë. Shtinë, në dyqë. A? Në dyqë me se më në ma shumë. Jo. Më se api një shpovi këtë për gjuna. Hecë, hecë se kupe maqinë. Qashtu, shtinë. A ma shtinë pëstën? Të, o, shtinë pëstën. A? Kështë gjujnë, kështë në sport, shtinë, qashtu. O, më bel pëstën të rritinë. A, s'po shë? O, s'po shë? Ha! A, ku ku për ty? O, ma mirë hopë, o, në hirë, ma mirë hinë ka këdo. A, hopë, em? Ndë për shëpër të thëmë. O, në mujsh me hypë, ti mund që të kërë. Ma mirë ma përë. Anite? Qështë të dimë të thëmë? Pisë që një herë. Thank you.